Jemi rikthyer në studio dhe ashtu sikur se bëjmë çdo të hënë bisedën e parë nisim me parashikimin e motit për gjithë javën për të gjithë ju të cilët do të bëni planet, a dini të paktën se çfarë ka rezervuar koha. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, me mua është bashkuar miku i emisionit 7 pa 5 tashmë, Hakil Osmani, meteorolog pranë Meteo Alp. Si do ta kemi Hakil këtë javë? Në fakt, kjo javë do të jetë kryesisht e qëndrueshme, për jashtim do të bëj një dy ditë që cilit do të sillin në territorin shqiptar vranësira dhe rreshje e shiu, si dhe ulje të temperaturave. Nga kjo kjara e cila qarkulloj në Britaninë e Madhe, pritet të vijë edhe më në Europë, rrezikojmë apo jo? Në fakt, dhe ne rrezikojmë, por shumë pak, pasi do të vinë në territorin shqiptar gjatë ditës së njëjtë dhe të premte, duke bërë që të sjellë ulje të temperaturave dhe rreshje shiu. Mirë, po do kemi në një stuhi të fuqishme apo jo? Jo, pasi ajo do bësohet pasi duke kaluar në Europën qendrore. Vjen duke u dobësuar. Ka dobësuar, po. Ka duke u dobësuar. Mirë, do të fillojmë direkt me ditën e hënë, me ditën e sotme, si do të jetë moti sot? Në fakt, në pjesën më të madhe të territorit, Shqipëria do të jetë kryesisht me kthjellime gjatë paraditës, ndërsa gjatë pasdites do të kemi dhe shtim të vranësirave, ku në zonat veriore do të kemi dhe prezencë të pakët të rreshjeve të dëborës. Përsa i përket vlerave termike, dita e sotme në fakt mëngjeset kanë qenë relativisht të freskët duke bërë që në zonat malore të shënojnë dhe në -3, -4 °C, ndërsa maksimumet pritet që të shënojnë dhe në 19 °C për gjatë ulësirës perëndimore. E kuptoj, nëse kalojmë më pas në ditën e martë, si do të jetë e martë? Në fakt, e marta sjell një rritje të vlerave termike në mëngjes, duke bërë që në pothuajse në pjesën më të madhe të territorit vlerat minimale të jenë pozitive, përjashtuar zonat e malore, që dhe thella malore të cilat do të marrin deri në -1, -2 °C. Po që prapë janë shumë pak, duke krahasuar që jemi në dimër atë. Po, ndërsa për sa i përket vlerave maksimale, do të ketë një ulje të lehtë aty duke bërë që temperatura të shënojë deri në 17 apo 18. Moti do të jetë i kthjellët, nuk ka rreshje shiu, nuk ka rreshje dëbore. Vetëm në zonat e thella malore kemi pa prezencë të pakët të rreshjeve, më së shumti janë shfaqje të rreshjeve të flokëve të dëborës sesa për të shtruar. Për të shtruar. Kalojmë më pas tek mërkura. E mërkura në fakt sjell dhe dëndësim, le të themi, të vranësirave në territorin shqiptar, por pa sjell edhe rreshje në pjesën më të madhe. Do ketë rreshje në pjesën më të madhe apo nuk do ketë? Jo, nuk do ketë në pjesën. Nuk do ketë. Pra në mërkurë në pjesën më të madhe të vendit nuk do të ketë rreshje duke përfshirë edhe Tiranën, ka bërë shtypjen. Pastaj të njëjtën, po temperaturat ulen. Po, temperaturat vijojnë të kenë një ulje graduale të tyre, si në vlerat minimale dhe në ato maksimale. Okej. Më pas e njëjta sjell edhe shtim më së shumti të vranësirave, duke bërë që një pjesa veri perëndimore dhe veriore të ketë edhe prezencë të rreshjeve si të dëborës në zonat e theta malore, por edhe të rreshjeve të shiut kryesisht përgjatë brigjeve detare në veri perëndim. Nuk do ketë gjithë territori i vendit rreshje shi? Jo, do ketë shumë, do jenë të pakta, por nuk do jenë të përfshira në gjithë territorin shqiptar. Por çfarë do të ketë? Do të ketë vetëm ulje të ndjeshme të temperaturave? Po, do të kemi edhe rënje të ndjeshme të. Me sa gradë mund të bien? Gjatë ditës së mërkurë do të pësojë një rënje me 2 °C, si në ato minimale dhe në ato maksimale, duke bërë që të shkojë në vlera termike dhe në -3 apo -4 °C. Kjo ulje do të vazhdojë të tejtën? Po. Edhe të premten? Po, edhe të premten, pasi të premten presim edhe rreshjet e shiut që presim edhe kjarën. Okej, kjara është ajo, por që nuk do të jetë aq e fortë sa do të jetë në. Sa ato pamjet të cilët pamë në Britani ishin vërtet frikshme. Po, në Britani në fakt ka patur shpejtësi të erës e cila ka kaluar deri në 150 km/h dhe dallgëzim mbi 7 barë. Ne do të kemi probleme me erën? Jo, do të jetë shumë pak e ndjeshme në territor dhe më pak e ndjeshme do të jetë në det të hapur, duke bërë që të shkojë deri në. Të premte kemi rreshje shiu? Po, do të kemi rreshje shiu, po thjesht në të gjithë territorin shqiptar, ndërsa në zonat e thella malore pritet të kemi dhe shfaqje sërish të rreshjeve të dëborës, pasi vlera termike do të zbresin dhe në 0 °C. Me intensitet të lartë? Jo, pritet të jenë me intensitet deri mesatar në zona lokale. Do të jetë gjatë gjithë ditës apo do të jenë shira sporadik? Do të ketë kryesisht rreshje shiu, por her pas herë do të ketë dhe ndalime të rreshjeve të shiut, pa do të kemi momente kthjellimesh. Okej. Okay. Më pas fundjava si do tjetë, është tona dhe djela, por dhe gjitha ta do cilët bëjmë plane edhe duhet i planifikojnë që në fillim të javës. Në fakt, kemi sinjale që shtuna dhe djela do të jetë me mod kryesisht të kthjellët dhe vlerat, ndërsa përsa i këtë vlerave termike,
Duke qenë se kemi dhe shfaqje të reshjeve dhe dobës gjatë ditës së premte, mëngjeset e ditës së shtunë do të jenë të freskëta, do të kemi një rritje të lehtë gjatë ditës së shtunë, ndërsa e diela sjell sërish rritje të vlerave termike. Mirë, po thuajse me këtë javë heqim të ftohtin më të madh të dimrit, se i bie që jemi edhe një javë pastaj na, edhe më pak se sa 10 ditë na ndaj nga fundi i shkurtit edhe muaj i fundit i dhjetorit. E kemi kaluar të ftohtin më të madh pavarësisht se vetëm dimër nuk ishte. Momentalisht kemi sinjale që më të ftohtin e kemi kaluar, pasi siç e kemi thënë edhe më përpara që dita e premte e javës së kaluar ka qenë dhe dita më e ftohtë e 10 ditëshit, e cila pritet të jetë edhe dita më e ftohtë edhe kësaj jave, duke bërë që më i ftohtë. E premtja, pra, që të premte të ftohta. Po, pa e premtja që kemi kaluar ka qenë dhe më e ftohta. Edhe se e javës së kaluar, po edhe se kësaj jave. Pra, kemi sinjale që më i ftohti ka kaluar, po ndërkohë me rreshtet e shiut duket sikur kemi minuse të mëdha, se nuk ka qenë i lagësht as shkurtë, sikur edhe janari. Po, në fakt për sa i përket rreshtjeve kemi deficit në për sa i përket rreshtjeve në territorin shqiptar, por për sa i përket rreshtjeve ky muaj nuk është edhe një muaj i cili ka rreshtje të shumta në territor, por prapë ne mbetemi me deficit momentalisht. Në vazhdim, ndoshta dhe mund të plotësohet kuota mujore. E mirë, të shohim pasaj 10 ditë që në fundit se si të tjetë. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05, urë një ditë sa më të mbarë. Edhe një herë për të gjithë njerëzit të cilët na ndjekin, hëna dhe Marta janë të mira me motocikletat me temperatura të larta, madje edhe ato të cilat janë me minus kanë një ngritje me disa gradë, vijnë duke ulur të mërkurën, por prapë ka kthjellime, të njëjtën të premten keni kujdes, sepse ka një ulje të temperaturave dhe pritet një përmirësim e motit të shtunën e të dielën. Isha korrekt. Yeah. Oh.